Një vajzë me një stil elegant, minimalist, klasik dhe eklektik që habi gjithnjë rrjetet sociale kur publikon veprat e saj. Bëhet fjalë për Blerta Osmanin. Blerta është nga Kumanova. Ajo bën një gëshetim mes modës dhe menaxhmentit. Blerta ka të kryer fakultetin për modë dhe dizajn dhe fakultetin ekonomik Dega për financa. Ndërsa tani është në përfundim të masterit për menaxhment. Blerta përveç biznesit të modës që ka, ajo menaxhon edhe një restorant i cili është biznes familjar. Moda, sipas Blertës, është të veshësh atë që të përcaktet. Mesazhi që Blerta përcolli për të gjithë artistët e rinj është: Mesazhi për artistët e rinj është që të janë të gëzimshëm, të shprehin idetë tyre artistike pa limite dhe pa paraqitje.